Dhe për vetë se perëndim. Po, e përmendëm pak më herët procesin e dështimit për largim të kryetarëve të katër komunave në veri. Si e komentoni këtë proces të dështuar të saj nisme të qytetarëve, fillimisht serbë, më pas bojkotin që e bëri edhe lista serbe? Kjo është vetëm një vërtetim i asaj çfarë kemi thënë ne. Lista serbe është instrument shantazhues ndaj qytetarëve të varfër serb që jetojnë në Kosovë. I kanë lënë të varfër, e kanë kontrolluar punësimin në komunat që i kanë qeverisur. Prandaj kanë kësi lloj ndikimi dhe kësi lloj pushteti në shantazhet që u bën atyre. Dhe prandaj kemi kësi lloj sabotimi. Unë e kam thënë në disa studio. Kolegët e mi gjithashtu, qeveria e ka thënë disa herë, qytetarët serb kanë qenë të shantazhuar dhe pombesin të tillë nga lista serbe. Mos votimi në këtë proces e ka dëshmuar për partnerët tonë që kemi të bëjmë me një subjekt politik i cili tani po kundërshton edhe censusin që do të ndodhë në Kosovë, matjen që janë duke ndodhë banorëve në Kosovë, e cila mund të vijë edhe për arsye politike të caktuara. Ndoshta duan që duken më shumë se që janë vërtet në Kosovë dhe se po kërcënojnë se nuk do të marrin pjesë. Por, kolegët juaj, edhe nga qeveria, thonin po ashtu zoti Bajrami, se lista serbe e ka humbur mbështetjen e qytetarëve, por që të dielën e 21 prillit u dëshmua e kundërta, pasi qytetarët e dëgjuan listën serbe duke mos marrë pjesë fare në procesin e votimit. Elementi shantazhues nuk do të thotë që është mbështetje e plotë. Veprimi nga frika nuk do të thotë mbështetje. Është veprim i cili ndodhë për shkak të rrezikut që ata kanë për qenën e tyre dhe për mundësin e ndonjë sulmi që mund t'ju bëhet fizikisht. Shpërfaqja e videove, ku Radoj Qeq e grushton të një ish kryetor, a nën kryetor komune, ka mund t'jetë ajo pomja të cilët qytetarët sërb kanë mund t'a kenë mendjen e tyre dhe ka pamundësuar. Po shteti është atë për t'i ofruar siguri qytetarëve? Po sigurisht, vetëm se atje ka munguar shteti për 20 vite. Nuk mund thuhet kështu, po ka munguar. Jo, mund thuhet haptas që ka munguar. Policët të cilët janë veshur atje me uniformat e policisë të Kosovës kanë qenë roje turës. Ata kanë qenë kriminel. Ata nuk kanë qenë policë të Kosovës. Një mesazh prej Vučićit e kanë ndeshur uniformën. Unë nuk i konsideroj ata policë të Kosovës. Po ka pasur edhe policë të tjerë. Polis Kosovës që kanë qëndruar. Shumë pak, komandantët kanë qenë sërbë. Hierarkia ka qenë gjitha sërbë. Policët shqiptarë kanë qenë atje të pak në numër. Me thoni një rast, kur qeveria e Kosovës në veri ka fillu me ndërtu shtëpit e shqiptarëve dhe kjo ka mund me ndodhë pa o pengu. Veç në vitin 2024 ndodhë kjo gjë. Vetëm 2024-ën dhe 2023-ën shtëpit e shqiptarëve të përzën nga aty me dhunë, sot pëndërtohen përshkak se kemi shtrirët sovranitetit. Por kjo do të marrë kohë. Eshte e kuptushme që do të marrë kohë dere sa qytetarët sërbë aty ta kryojnë besimin tek policët tonë të cilët janë aty për t'i mbrojtur të gjithë dhe të fillojnë t'i raportojnë të roste. Por kjo nuk ka të bëjmë vetëm me raportimin fizik. Sepse qytetarët aty janë të lidhur në thëmë pensionet të cilat i morin nga shteti sërbisë. Familjarë